Thunderwar și Chuas, pak gabim për logaritje, 45 minuta në udeshtën, deri sa konstatova se receta jonë është e gatshme, po çka bona disi, që tash do t'va demonstroj edhe juve, të nxjerri me vuna poshtë, përvoja ti mëson disa punë. Shifni onë është nisi piqet bile edhe digjet çka bona, e bona një maskë. Në mes në ka dalë si kajmaqin, onë është u pjekë, çka bëjmë, ja bona një, ja vuna një letër për pjekje, besoj se është pjekë, ma mjafton që kjo, bile onë është pjekë pak ma tepër se që duhet, po si do qoftë, mirë është, shkojmë ta servojmë, nxeft shumë, ta hekë që këtë e vuna që këtë drasën, po si duket ma te për pengonë se sos punë, këtë gjomi edhe ashtu është i rezistushëm temperaturat nalta, në ufri bolshëm. Tash të mundohëm i të presim, të mundohëm të nxjerri si tre konqa. Do të nxjerri në dy pjesë, s'ka teori të nxjerri me një pjesë. E shifeni, diçka perfekte. Tash edhe pjesën e dytë. Edhe pak që këtë mirë është ta hekë. Ja shifeni, është pjekën edhe në brendia, edhe onë është, po kjo pak sipri. Mundohun i ta evitoni ju në shpi, një petë. E mirë. Do me thonë, kemi petë amerikane. Kjo mas është mirë i shkon me kosë. Një ushqim topë. Që këtu e kam një nanët, ju lavdrohem, ka njës nanët, ere e mirë, në një prej emisioneve tashme, do t'ju flasë për vetit pozitive të nanës, edhe pse duhet konsumohet, ndoshta veç në emisionin e arshëm, e vem një nanët të dekorojmë pak, pak majdonos, anësh, ja, pra të nxeruar shiques, ishte kjo receta jonë e ditës, pra petë amerikane, diçka e ngjashme me që ato petat e shpeta që i boni ju në shtëpi, po mënyra se si e bona mu duk pak më interesante, besoj se do të pranoni, do të begatoni listën e ushqimeve tuja, edhe qëllimi im
tek e fundit është çajo. Tu imponoj sa më tepër lloj-llojshmëri në ushqimin. Mos i ushqimi është kulturë. Kulturohemi pak, kinse, të mundohemi të kulturohemi. Më ngelën t'ju përshëndes, t'ju dëshiroj një pasdites të këndshme, një mbrëmje të mirë, të qetë. Shihemi në emisionet e ardhshme. Miru pafshim.